Jahr. Solidar mit Dardani. Fusch immer die Opanzow. Bloi es ist mein Irin. Toka mit Jack und Pulua. Rieda Jumit und Rua. Und Polfora et Rishtimit. Fmia Djek und Massakrua. Cindra Dieter, Dit Patiel. Nata Ere je Prjitur. Lot e Julien Bushe Ditit. Mërkimtare duke pritur. Na ka shtypur, shumë perandori, romakët e turqit dhe shtrika sërbi. Në përlutra shirintare, kemi dirë shumë gjatë, dirë në sheku dhe njëri, nuk na kanë dhe nhatë. Gjyshe, gjyshe, na i kanë vro, shpesh nga prindrit, na kanë do. Shumë e shumë herë, tuke na kanë djetë, për të na lënë, të vorru në dit. Para një shekulli, unë grinë bërë Shqipria, me fitu pavarësi, me uniru nga Turqia. Në krypë të Kaçanikut, e në majtësit mbi Shkodrës, a ne kanë tokave tona, fushës, shpatit e Kodrës. Marigona që ndisit lamuri, burra të mbladën vjorë, e shpallën pavarësi, e Shqipëri sonë. Ismaj që majdi, dan një kohë koqori, gura ku që e bonetini, laj një botën mori. Bukur hi dhe i valdja, bëhe i feste madhe, këngët se që e hanin në vjorën grenare. 28 nëntorë, 1912, qovë shqipekuar e grenar për jetë, gëzim të matë kemi, si plaku, si fëmija, edhe në Kosovë, tash lyrezon liria. Dëshira që keshim, tash po në pranohen, bartrojet shqiptare, nga dalë po bashkohen. Ka ndërruar koha, më nuk do t'luftoj, bartrojet shqiptare, gëzua shumë po pestoj. Rovë Shqipëria, deri në amshim, shnet e fatë post, kombi yndrim.